Krerët e shtetit shqiptar, kryeministri Edi Rama dhe presidenti në detyr Ilir Meta kanë përshëndetur vendimin e parlamentit bulgar për miratimin e propozimit frances për heqin e vetos për Republikën e Macedonisë të Veriut. Në një postim në Twitter, kreu i qeverisë shqiptare Edi Rama tha se pati një telefonat me kreju në opozitës bulgare, Bojko Borisov, të cilin e falenderoj për rolin e ti në heqin e vetos. Rama ka shkruar se partia ti shpëtoj fityrën e Bulgaris dhe të bëjës, tek sa i bëri thirje kësaj të fundit që të veproj shpejt. Sa po mora një telefonat nga Bojko Borisov, nuk mund të faleminderoja sa duhet për mendimin e ti të mirë që më thiri, por mund të faleminderoja për rolin e ti për saktuas në heqen e vetos në parlament, mik i vërtet, lider i vërtet, Partia e ti gjerbë dhe të tjere shpëtoj fityrën e Bulgaris dhe bëhes, tani bëhe duhet të veproj shpejt. Edhe presidentin në detyre Republikës të Shqipëris, Ilir Meta, e quan lajmin të shumë pritën nga Bulgaria, heqen e vetos për Macedonin e Veriut. Në një reakim në Facebook, Meta shkruan se ky votim i hapë rrugën edhe Shqipëris për nisjen e negociatave të antarësimit. Më në fund e erdi lajmi i shumëpritur nga Bulgaria Mike, që ka qenë gjithmonë një mbështetese e vendosur e procesit ton të andarsimit. Votimi nga Parlamenti Bulgar për heqen e vetës da i Macedonin Severiut hapje rrugën për njësën e negociatave të andarsimit për të dyja vendet tona. Në pritit të lajmi tjetër nga mbledhe e këshillit evropian që vion ende. Parlamenti Bulgar miratoj sot propozimin e presidencës franceze të kshillit të besë për filimin e negociatave për antarësimin e Macedonisë së verjut në beje. Pas disa orë është debat, liqëvën si Bulgar votuan që të heqin veton si pas kushteve të propozimit të presidencës franceze me 170 vota pro, 37 kunder dhe 21 abstenim.